Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, më shiruesit dhe më shëbesit. Të nderuar besimtarë musliman të rrethit buk. Kam të njërsin që njëftoj se nesër datë 2 prill 2022 fillon muaj i bekuar Ramazanit. Në këtë muaj të gjithë muslimanët shtojnë ibadete drejtuar Allahut xhaleshanuhu. Pasi muaj Ramazan është mirësi për të gjithë ata që agjerojnë, i bëjnë lutje Allahut, bëjnë punë të mira, ndihmojnë të tjerët duke dhënë sadaka dhe largohen nga e keqja. Profeti Muhammed a.s. ka thënë, me fillim në muajt Ramazan, Allahu Gjeleshanuhu mbyll dyret e zjarit dhe hap dyret e gjennetit. Me të fillu e muaj Ramazan me lekta Allahu Gjeleshanuhu i drejtohen njerëzimit duku u thënë, o ti njëri që kërkon mirësin e Allahut, eja në lutje dhe adhurim dhe Allahut, pasi Allahu do ju pranej lutjet. O ti që kërkon të bësh keqë, hiq dorë nga puna e keqja pasi Allahu është falës dhe shpërblyës i madh. Prandaj ky muaj le të edukoj shpirtrat dhe zemrat tona. Ti lutim Allahut për mirësi, shëndet, breqet dhe pranim të lutjeve. Në përfundim, ju uroj agjërim të bekat dhe të pranuara tek Allahu xhaleshanuhu. Dhe një herë urim me muajin Ramazanit, Allahu ju pranoj lutjet.